Shikues nderuar, kemi kaluar në hapësirën e intervistës, do të flasim fakt për vazhdimsinë e reformës në drejtësi, duke u ndalur tek vettingu. Kam të ftuar në studio drejtoren ekzekutive të Komitetit Shqiptar të Helsinkit, Zojën Erida Skëndaj, cilën e përshëndes dhe falenderoj për prezencën në studio. Mbroma, faleminderit juve. Ju keni mundur të mësoni përmes informacioneve të Drejtorisë së Sigurimit të Informacionit klasifikuar se rreth 200 gjyqtar dhe prokuror nga 800 që janë në total që do të kalojnë në procesin e vettingut, kanë lidhje me botën e krimit. Me këtë mesatar i thot që 1 në 4 gjyqtar ose prokuror ka lidhje me botën e krimit. A është e frikshme kjo shifër? Së parim duhet të theksoj që beteja ligjore e Komitetit Shqiptar të Helsinkit në kuadër të monitorimit të procesit të vettingut për më shumë transparencë të këtij procesi ka arsye publikut, nuk ka qenë lehtë në këtë drejtim. Pra ne kemi patur një komunikim me organet ndihmëse të vettingut, ndër të tjera është me Drejtorinë e Sigurisë Informacionit të klasifikuar dhe Inspektoratin e Lartë Kontrollit dhe Deklarimit të Pasurive dhe Konfliktit të Interesit, që në muajin shtator tetor të vitit të kaluar. Dhe ky informacion fillimisht, informacioni statistikor mbi papërshtatshmërinë e subjekteve sa i takon çështjeve të figurës dhe të pasurisë së tyre, fillimisht nuk na është vënë në dispozicion nga këto dy institucione me dy argumenta krejtësisht të kundërt. ILDKPKI ka referuar që ky informacion nuk mund të vihet në dispozicion sa kohë ky është një organ ndihmës dhe atributi përfundimtar për të dhënë vendimin nëse ka ose jo probleme me pasurinë i takon organet e vettingut, dhe kjo është mos e kuptueshme. Por në fakt nuk përbën një shkak kufizues për të dhënë informacionin. Ndërkohë që DSK na ka referuar që informacioni nuk mund të jepet sepse është një informacion sensitiv dhe nëse do të jepet do të paraqyrkonte procesin dhe mund ta dëmtonte atë. Në vlerësimin tonë, të dyja argumentat nuk qëndronin dhe ishin në kundërshtim me ligjin për drejtën e informimit, ndaj u drejtuam komisionerit për të drejtën e informimit, i cili në shkurt të këtij viti dha dy vendime pozitive në favor të së drejtës për informim të kërkuar nga Komiteti Shqiptar i Helsinkit. Mbasi morëm këto dy vendime pozitive, sërish ato vendime nuk po zbatoheshin sepse duke qenë se komisioneri vendimet e tij nuk i ka tituj ekzekutiv të detyrueshëm për zbatim, institucionet nuk po i zbatonin. Për më tepër, DSK e ankimoi vendimin e komisionerit në gjykatën administrative të shkallës së parë Tiranë, ndërkohë që për Inspektoratin e Lartë Kontrollit dhe Deklarimit Pasurisë ishim ne që u drejtuam gjykatës administrative për ta detyruar institucionin që ta jepte informacionin. Mbasi beteja ligjore u transferua në gjykatën administrative të shkallës së parë Tiranë dhe mbasi gjykata administrative e shkallës së parë Tiranë dha një vendim pozitiv në favor dhe në mbështetje të vendimit komisionerit për drejtën e informimit, është për të përshëndetur tashmë që DSK dha informacionin që ne kishim kërkuar. Ndërkohë që ILDKPKI nuk e dha këtë informacion në mënyrë të drejtë për drejtë pranë Komitetit Shqiptar të Helsinkit, por e referoi pranë Komisionit të Ligjeve në një seancë ndërgjimore për veprimtarinë vjetore të këtij inspektorati. Ajo që ka rezulton është ajo që ju that, pra rreth 25% e subjekteve nga kontrolli që DSK ka bërë, ka rezultuar me probleme sa i takon figurës së tyre në lidhje me korrupsionin dhe krimin e organizuar, të cilat janë shfaqur në formën e takimeve të papërshtatshme, shkëmbimit korespondencës elektronike të papërshtatshme, apo në çdo lloj forme tjetër që sipas ligjit vettingut konsiderohet e papërshtatshme dhe në tejkalim dhe në kundërshtim me përmbushjen e rregullt detyrës së këtyre institucioneve. ILDKPKI referoi ndërkohë që 50% e subjekteve të kontrolluara nga ky organ ka rezultuar me probleme sa i takon fshehjes së pasurisë, deklarimit të rrem apo konfliktit të interesit. Në të drejtim, këto shifra e janë kompromentuese të paktën për mënyrën se si është dhënë drejtësi, si është prodhuar drejtësi në këto vite. Është shumë e rëndësishme që publiku ashtu sikur se ka mundësi që në sajt të publicitetit që procesi vettingut ka patur, ta shikojë dhe ta prek nga afër këtë proces, të kuptoj gjithashtu që këto të dhëna nuk janë të dhëna përfundimtare, nuk janë të dhëna të detyrueshme për organet e vettingut, për Komisionin e Pavarur të Kualifikimit, pasi ka një jurisprudencë të gjykatës kushtetuese, e cila ka marrë në shqyrtim ligjin për vettingun kur subjektet e kanë kundërshtuar këtë ligj pranë këtij institucioni dhe kanë thënë që të dhënat që ofron organet ndihmëse janë të dhënat të cilat shikohen në raport me të gjitha provat, faktet dhe dokumentat që Komisioni Pavarur i Kualifikimit ka siguruar gjatë hetimit administrativ të thelluar dhe të specializuar që ky institucion bën. Pra,
këto të dhëna, edhe pse janë shqetësuese në pamje të parë, sërish nuk janë të dhëna që në mënyrë shteruese vendosin pikën dhe thonë që këto subjekte do duhet detyrimisht të përjashtohen nga procesi. Të mos harojmë që këto subjekte, gjyqtarë dhe prokurorët, edhe ata që kanë rezultuar me probleme me pasurinë apo me figurën sipas organeve vendimëse, kanë të drejtën të dëgjohen, të mbrohen dhe të paraqesin fakte dhe dokumenta të cilat më pas mundet që ta çojnë organin vendimarrës, që është në shkallë të parë Komisioni Pavarur i Kualifikimit dhe në shkallë të dytë Kolegji i Posaçëm i Apelimit, në një vendimarrje të ndryshme. Në qartë, ndërkohë si keni parë vettingun në tërësi, ritmi dhe vendimet që janë dhënë? Ajo që ne kemi shprehur si shqetësim të paktën para një muaj, kur dolëm dhe me një raport për publikun lidhur me vettingun, ka qenë ritmi nga dalë të procesit deri në fillim të muajt qershor. Tashmë në shikojmë një zhvillim pozitiv pranë Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, në mënyrë të veçantë në muajin korrik, pra këto 20 ditët e para, ku janë zhvilluar me ritme tepër dinamike, seancat dëgjimore nga panelet të ndryshme të këti komisionit, që ka do të thotë që ka rritur shpejtësinë e procesit, i cili është shumë vendimtar për njësër problematikash me të cilat po përballet funksionimi disa institucioneve shumë të rëndësishme për drejtësinë për qytetarët, sikurse janë gjykata kushtetuese dhe gjykata e lartë. E them këtë sepse të dyja këto institucione, në mënyrë veçantë gjykata kushtetuese, tashmë nuk ka një vendimarrje për të ushtruar misionin e saj kushtetues lidhur me mosmarrveshjet dhe gjykimet me natyrë kushtetuese. Mundësia që kjo gjykatë të plotësoj këto vakanca varet nga funksionaliteti i këshillit të emërimeve në drejtësi. Ky këshill deri më tani është duke, antarët e këtij këshilli janë duke u vetuar nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit dhe ritmet e përshpejtuara me të cilat ky komision po zhvillon seancat dëgjimore kanë çuar në 5 vendimarrje deri tani për antarët e këshillit. Këshilli përbohet nga 9 antarë dhe që të ketë një vendimarrje efektive duhet të ketë paktën 5 antarë. Momentalisht nuk e ka 5 antarë sepse vetëm 2 nga antarët e këshillit të emërimeve në drejtësi e kanë kaluar. Pati dhe i problem për kryetarin e gjykatës, mos gaboje ditët e fundit. E kanë kaluar, nuk mendoj që ky është një problem që lidhet me këshillin e emërimeve në drejtësi. E rëndësishme është që këshilli të jetë funksional, antarët, shumica e antarëve të kalojnë procesin e vettingut. Pra nëse procesi vazhdon me ritme dinamike dhe nëse të paktën 5 antarë të këtij këshilli e kalojnë procesin e vettingut me sukses, atëherë do të thotë që ata janë në gjendje të fillojnë punën për të vlerësuar kandidatët, të cilët kanë shprehur interesin e tyre për të bërë antar të gjykatës kushtetuese dhe për të plotësuar të ngërç. E njëjta situatë është në Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe Këshillin e Lartë të Prokurorisë. Pra, edhe në radhët e këtij këshilli, procedura nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit ka filluar të përshpejtohet, sepse si Këshilli i Lartë Gjyqësor dhe Këshilli i Lartë i Prokurorisë janë dy institucione nga cilat varen emërimet në gjykatën e lartë, në gjykatat e gjitha niveleve dhe emërimet në prokurori të cilat i takojnë Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Pra, unë mendoj që pavarësisht ngërçeve që janë krijuar deri më tashti nga në drejtim të zbatimit të reformës në sistemin drejtësisë, ku vettingu ka qenë komponenti më i rëndësishëm për të zhbllokuar ngërçet lidhur me institucionet e tjera të mirë qeverisjes së sistemit drejtësisë, tashmë ka një ritëm dinamik i cili nëse vazhdo në këtë mënyrë mundet të krijoj shumë shpejt dhe mundet të mundsoj shumë shpejt krijimin e Këshillit Lartë Gjyqësor, të Këshillit Lartë të Prokurorisë dhe legjitimimin e fillimit nga puna të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Me qartë, vakancat në gjykatën kushtetuese, sa të rrezikshme janë, marë parasysh edhe kërkeset e opozitës ose edhe faktorëve të tjerë cilët ndoshta mund duan të ankimojnë në këtë gjykatë vendime të rëndësishme me interes ndoshta edhe kombëtar. Çdo subjekt i cili dëshiron të drejtohet gjykatës kushtetuese, rreziku që ekziston si për subjektet që tashmë janë të legjitimuara në gjykatën kushtetuese, përfshirë qytetarët që duhet që kanë të drejtën për të drejtuar gjykatës kushtetuese kërcënohen të drejtat dhe liritë e tyre kushtetuese, pasi të kenë zaoruar rrugët e brendshme të sistemit gjyqësor, rreziku që ekziston ka të bëjë me vonesat. Pra, aktualisht kemi një gjykatë pa kuorumin e nevojshëm për të marrë vendim, çka do të thotë që vendimarrja për çështjet konkrete që çdo subjekt i drejton kësaj gjykate presupozohet të vonohet deri në
krijimin e kuorumit të nevojshëm, pra deri në plotësimin fillimisht të vakancave dhe krijimin e kuorumit të nevojshëm për vendimarrje pranë kësaj gjykate. Në vjeshtë është paralajmëruar ndërkaq vazhdimi një tjetër reforme, reformës zgjedhore. Çfarë zhvillimesh prisni këtë aspekt? Ne kemi ndjekur reformën zgjedhore në mënyrë të veçantë me takimet dhe aktivitetet që kanë realizuar dy bashkëkryetarët e Komisionit Posaçëm për reformën zgjedhore. Ajo që ka kemi konstatuar s'pari ka të bëjë me vonesat, pra kemi një komision të posaçëm për reformën zgjedhore që është krijuar prej gati 10 muajsh, u kërkua një shtyrje parë, tashmë është kërkuar një shtyrje dytë, por çdo të thon këto shtyrje të vazhdueshme kur por të mos harojmë që presidenti i Republikës së Shqipërisë duhet të dekretojë datën për zgjedhjet e organeve të qeverisjes vendore 9 muaj para se të mbarojë mandati i organeve aktuale të qeverisjes vendore, çka presupozohet që me për llogaritjet që unë kam bërë, i bje diku në muaj nëntor, të jetë afati përfundimtar për të përcaktuar datën. Çka do të thotë që amendamentet për kodin zgjedhor dhe në mënyrë të veçantë këto amendamente kanë në fokus zbatimin e rekomandimeve të OSBE Odirit të dhëna për Shqipërinë në zgjedhjet e fundit parlamentare të qeverisjes vendore, do duhet të diskutohen fillimisht në mënyrë që të sigurojnë një gjithëpërfshirje dhe konsultim të gjerë publik, por ne ende sot, si shoqëri civile, nuk kemi në tryez amendamente konkrete për kodin zgjedhor. Diskutimet e zhvilluara deri më tani nuk kanë artikuluar një vullnet të qartë nga forcat politike të cilat janë të përfaqësuara në Komisionin e Posaçëm të Reformës Zgjedhore, vullnetin për të draftuar dhe për të hartuar amendamente në përputhje me rekomandimet OSBE Odirit. Ajo që ka është diskutuar deri më tani janë modelet se si kanë vendet e tjera. Asnjë gjë konkrete e kontekstualizuar me rrethana dhe kushtet konkrete të vendit tonë dhe në kushtet kur në mënyrë të veçantë rekomandimi kryesor në vlerësimin tonë është depolitizimi i organeve të administrimit zgjedhor. Qartë, mendon se mund të jetë diçka e tillë e mundur? Mendoj që në shtator, në mënyrë të veçantë, Komisioni i Posaçëm për Reformën Zgjedhore duhet të intensifikojë punën dhe veprimtarinë e tij. Duhet që në konsultat që bën me aktorë të shoqërisë civile, paraprakisht të japi amendamente konkrete se si mendohet të ndryshohet kodi zgjedhor, me qëllim që të gjithë aktorëve t'u jap kohën e nevojshme për të konsultuar dhe për të dhënë një kontribut dhe mendim cilësor në këto tryeza. Shpeshherë ne jemi ftuar dhe nuk kemi patur mundësi të njihemi paraprakisht me materialet që kanë qenë objekt diskutimi këtij komisioni. Dhe kjo na ka privuar për të dhënë një mendim qoftë dhe për modelet apo për dokumentat e tjera që janë diskutuar në parim dhe teorikisht nga ky komision. Qartë, ku konsistojnë rekomandimet kryesore të ndërkombëtarëve për reformën zgjedhore? Në mënyrë të veçantë unë theksova për ne si Komitet Shqiptar Helsinkit ka një sër rekomandimesh, por për ne ajo që ne kemi parë me shumë rëndësi është depolitizimi i organeve të administrimit zgjedhor të gjitha niveleve, duke filluar që nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Mendoj që reformat e kaluara, duke qenë se kanë qenë reforma të dështuara, nuk kanë mundur të bëjnë një reformim real dhe cilësor në mënyrën se si ky komision konstituohet dhe se si antarët i këtij komisioni zgjidhen nga parlamenti. Depolitizimi është kryefjala e procesit, sepse politizimi që ne kemi vërejtur në zgjedhjet e kaluara parlamentare të qeverisës vendore, shpesherë ka ardhur dhe për shkak të problematikave që kanë shoqëruar organet administrimit zgjedhor. Qa Shqipëria është në një vit mjaft rëndësishëm pas marrjes së një vendimi nga Këshilli Evropian për hapjen ose shtyrjen e negociatave, unë s'po e interpretoj. Megjithatë, sa të rëndësishme do të jenë zgjedhjet për këtë vendim të dytë që do të merret? Në diënin time ka qenë një nga çështjet që është në fokus të hapjes së negociatave. Mendoj që kjo reformë zgjedhore do duhet që ta testoj dhe të evidentoj se shteti shqiptar dhe në mënyrë të veçantë organi legjislativ i cili përbohet nga deputet të forcave të ndryshme politike, të evidentojnë në mënyrë të qartë që reforma zgjedhore nuk është monopoli asnjë partie politike. Ky është një problem që ne na ka shoqëruar në të kaluarën dhe është një testim për këto zgjedhje dhe është një testim për kodin zgjedhor. Me qartë, vota e migrantëve, opinioni juaj për këtë çështje, mund të ndërtohet një mekanizëm besueshmërie për mos tjetërsimin e votës? Është një moment i cili sërisht është diskutuar në disa tryeza konsultative që janë zhvilluar në parlament, lidhur me aksesin që duhet të kenë emigrantët, do duhet të shikohet proporcionaliteti i numrit emigrantëve që kanë të drejtën për të votuar. Pra, të mos kalojmë në një
mbi zotrim apo në një disproporcionalitet midis numrit popullsisë e cila jeton në Shqipëri, është taksa paguese dhe do duhet të përcaktoj vullnetin qeverisës që ajo ja beson mandatin qeverisës dhe kjo të mos nënvlerësohet apo të mos kaloj në numrin e emigrantëve, të cilët ndodhen jashtë shtetit dhe në djenin ton ka një numër goxhat konsiderueshëm. E të ndryshe, emigrantët nuk duhet të kaloj numrin e shqiptarëve të cilët votojnë dhe jetojnë në Shqipëri. E qartë, zënë Skënder, falenderoj edhe njëherë për intervistën. Falenderoj juve.